Duke që Partia Demokratike e Kosovës ka kompozu një list mjaft diverse, ku ngërthen vete figurat të ndryshme, të cilët janë edhe të dëshmuara në pun të tyre të më hershme. Unë të Partia Demokratike e Kosovës e kam dhe në listën time, me gjithat nuk do t'isha ndalur të se cili veç e veç, por po i veçoj disa për tyre për cilët ndoshta kam më shumë informacion. Kemi dhe tëtë listën numrin 7 i cili është Zoti Krastinqi, Memli Krastinqi, më falni, i cili në punën e tij si shefi grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës në kuvend ishte mjaft aktiv dhe ishte mjaft i zëshëm në çështje të ndryshme, kështu që mendoj që puna e Memlit është e vyshme edhe në legjislacionin e ardhshëm. Pastaj po do ta veçoj edhe pse u veçua mjaft zotin Hamza si profesionistin më të mirë ndoshta që mund ta kemi në aspektin financiar, i cili nuk e di nëse do e lë punën e tij në struktura të ndryshme dhe do t'i kthehet prapë kuvendit apo do të ikën në ekzekutiv siç e kemi pasur deri më tash, por gjithsesi njohës i mirë i çështjeve financiare. Do e veçoj gjithashtu zotin Ismaili, i cili kem pa një proaktivitet shumë më të madhë në Uran Ismaili. Ishte shumë aktiv në punët e ti për ta reguluar sistemin shëndetësor në vend, edhe pse dim që sistemin shëndetësor ka mjaft e lashe dhe nuk mjaftohet ndoshta me intervenime infrastrukturore, por edhe në politika dhe gjërat të tjera. Do e veçoj gjithashtu zonjen Valdete Idrizin, e dim për Valdetën që ka qenë një aktiviste zëshme shoqërisë civile dhe një herit dhe fituese disa çmimeve ndërkombëtare nga çështje të ndryshme, kështu që edhe Valdetja përkundër disfatës që e pat në komunën e saj, mendoj që në parlament do të jetë një zë i vyshëm dhe meritor. Për zotin Kelmendi, Migjen Kelmendin, biseduan edhe para folqit e mi, është një enciklopedinë e vete, mendoj që po atë saj ka kontribu kulturës në Kosovë, ka kontribu edhe politikës, sepse është mjaft gjatë në skenën politike, kështu që do të ishte mirë që kuvendi ta ketë zotin Kelmendi në ulësin atje. Zotin Abelard Tahiri, po e thëmë sepse Abelardi, Memli e disa të tjerë janë një gardë e re në Partinë Demokratike e Kosovës, pra të thash edhe ky diversifikimi i listës e PDK-s ka figura të ndryshme, të spektrëve të ndryshme në Kosovë, kështu që edhe për zotin Tahiri kam një respekt dhe mendoj që duhet të jetë në ulqet e kuvendit të Kosovës. Biseduam edhe për zotin Totaj, një personalitet dhe një ekspert i mirë, njohës i mirë në lëmin prej nga Vjenaj. Gjithsesi edhe për shkak të suksesit të tij në garën për kryetar të Prizrenit, mendoj që edhe ai duhet të jetë pjesë e parlamentit të Kosovës. Po e ritheksoj gjithashtu edhe numrin 29, zotin Andin Hoti, për shkak të pedigres ose si me thonë më qartë për shkak të lidhjes traditës familjare prej nga vjen zoti Hoti, edhe pse nga njëherë jam i rezervuar sepse futja në politike disa personaliteteve nga njëherë po shkakton më shumë dëm dhe hije tek familjarë të tyre të cilët kanë qenë shumë të pastër, por shpresoj që nuk do tjetë kjo rasti me zotin Hoti dhe të tjere të cilët janë në politikë. Shpesher din mi lëndu familjet dhe ajo pjesa e madhështisë tyre zbehet për shkak tyre në politikë. Por me gjithatë mendoj që kur janë të zotët dhe kur janë profesionistë të mirë mund të japin kontributin e tyre pavarësisht asaj. Po ndalim gjithsesi edhe të zoti Hisen Berisha, i cili si prurje e re në Partinë Demokratike të Kosovës prapë bën lidhjen e luftës, por lidh dy si me thonë segmentet në ndryshme që kem pasë mjaft krahasime ose ndoshta dhe akuzat të ndësjela nga palë të ndryshme, por zoti Berisha prap i takon fitores së lavdishme të ushtrisë lirimtare dhe është mirë që është në listë, pavarësisht
nëse kishme qenë ndoshta edhe në për listat e tjera. Nuk po ndalem më shumë sepse shumicën okay. edhe i përmendëm, kështu që mos marrim hapësirë kohore më shumë, po këta ishin ata të cilat unë i kam veçuar.